Në ditën botërore të hepatiteve, Shqipëria ka miratuar për herë të parë planin kombëtar për eliminimin e hepatiteve virale, duke ju bashkuar objektivet të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për eliminimin e hepatiteve B dhe C si kërcënim për shëndetin publik deri në vitin 2030. Mjekët infeksionistë dhe specialistë të shëndetit publik e cilësojnë hepatitin viral si një nga sfidat më të rëndësishme të shëndetit publik, pasi në shumicën e rasteve sëmundja zhvillohet pas simptoma dhe zbulohet vetëm kur ka shkaktuar dëmtime të avancuara në mëlçi. Mjeku infeksionist në QSUT, profesor Dr. Arjan Harxhi, tha se hepatiti viral mbetet një problem madhor si në nivel global, ashtu edhe në Shqipëri. Hepatiti viral përbën një problem madhor të shëndetit publik si në rang global, ashtu edhe për vendin tonë. Ai konsiderohet një vrasës i heshtur për shkak se në shumicën e rasteve pacientët nuk kanë asnjë simptom. Shefja e shërbimit të sëmundjeve infektive në QSUT, Najada Çomo, sqaroi se hepatiti i njohur dhe si verdhëza shkaktohet nga viruset A, B, C, D dhe E, por ndikimin më të madh në shëndetin publik e ka hepatitet B dhe C. Sipas saj, grupet më të rrezikuara janë foshnjët që nuk vaksinohen, personat që ekspozohen ndaj gjakut dhe nën produkteve të tij, individet me partner të ndryshëm seksual, përdoruesit e drograve intravenoze, si dhe personat me sëmundje kronike. Hepatitet ose verdhëza është infekcion që shkaktohet nga viruse të ndryshme, që është virusi A, B, C, D, E të tjera, por ato që kanë peshën më të madhe në shëndetin publik janë virusi B dhe virusi C. Grupet më vulnerabël që preken nga këto viruse. Së pari janë moshat e vogla, të cilët vaksinohen. Së dyti janë personat që ekspozohen shumë kashi marrjes së gjakut apo nën produkteve të tij, personat që kanë partner të shumt në jetën e tyre seksuale, personat që janë përdorues të drograve intravenoz dhe personat që në jetën e tyre mund të kenë sëmundje të ndryshme kronike. Ministria apeloi që qytetarët, grupet në rrezik të profesionistët e kujdesit shëndetësor të informohen, të vaksinohen, të mbrojnë veten dhe të veprojnë në kohë, pasi diagnostikimi i hershëm dhe trajtimi janë çelësi për eliminimin e hepatiteve virale deri në vitin 2030.